Ju që është da? Që jemni? Lerë. Lerë? Bravo Lera, gëzafsh. Qa po ban Lerë këtë? Po ushtroj. Do mu bo futbolist. Ah, do mu bo futbolist. Do me thonë ti ke ardhmja e futbollit të utë. Ti që po bon këtë vetë? Se di bocit. Unë jam e kalumja. Po m'doket Lerë ardhë koha me lëshu rrugë. A je me lu futboll? Isha pas qef shumë me lujt me ty axhilot. Një lujna. Hajde. Hajde. Unë me gjuj i parë. Hajde. Hajde, merre, merre, të merre. Kur e menaj pse kom liftu, pse e kom bo trupin bira bira pi pluma, pse jam qëp e nuk eci mirë. Osht se nuk kom mujt me lujt me tep në moshën e Lirit. Amo ky tash mundet. Mundet se kena liftu për këtë vend. Kena liftu për gjeneratën e Lirit. Kena liftu që fëmijët tonë me lujt shlirë me tep. Mos më tut pej nivav të kaltërta. Pa Liri ka nevojë me marrë frymë, hala ma shlirë. Nuk e vin mo lota. Lota i përket historisë. Lota tash është veç pengesë. Lota dhe shokët e tij e kanë kry misionin. S'ka lidhje që se dikush na thet komandanta hajna. Nosht. Edhe e ka drejt me fol. Se kena liftu me fol shlirë. Me rëndësi, Kosova është e lirë. E lirë se na dashtëm me kone e lirë. Historia ka me fol për neve. Sa vjetë e bënën me FC Lotën? 3 vjetë Lotë. Ka gjë, a? Ka gjë. Maj me në epizodin e parë. Ka ko pa fteft të konë. Acar, acar, deshe u mërdhi. Valla, ka gjë ftohtë. Më duket dikun rreth minus 10 të konë. Ka gjë ftohtë të konë. Je ka folë se ftoft. A din kur des dikush, tani familjarët thojnë, des si me ja pas nije zemra. O çun sabah, o la, i kapi thmin për qafe, tha po shkaj me pushue pak, edhe s'u çue mo. Edhe ti qashtu diçka po m'dokesh. Mos ke pa nej ondërr, e nej sen qështu po t'lidhen senet. Valla edhe vetë diçka pa civinak, hiç s'jam rahatu prom. Herë qejsha, herë flejsha, herë m'delke gjumi me derdh ujë shpesh natën, s'di, diçka s'pe di as vetë. Po ti duhet me ditë bre sa here se ti bile që të shefallë, s'di çka. Valla mirë e ki, si jam çu n'sabah sot, ja kom qitë vetës një kafe, e kom kqyrë fallin, delshin ndër rrugë pa civinak, një më qelë, ke një më delke mshelt, duket që ke qelta diçka me teatër, po s'pe di hala sa. Jo, a dhënë, diqysh sot s'jam ni mirë, diçka heq, bre, një farë ndjenje të keqe kom pas, s'di pse. Po si mirë sa zonë? Mos e met. Jo. S'ka ka met kërkush. Krejt pe lëshojnë Kosovën. E, mani, mani ka dani, ka veni veç pak se as unë s'kum bo gjumë hiç prom, se jam ni diçka rahat si do gajle, do gajle nëpër kry mos sillshin, po nuk më isha me ditë çka, mos joni që knej. A që unë e prom sen s'kum ni. Veç më ka kap baba lot, më ka la, më ka kre, më ka drejtu, më ka lidh lulak, gjio më dha, edhe mo sen s'kum ni deri në sabah. Edhe më ka mojt shumë prom, deri në 9 ora, Edhe apet jam çu herët, top jam. Lotë, a po na kallzon cili është plani për sot? A t'i thirrim lojtarët, t'ja nisim me stërvitje, a t'ju thom veç me nxe, a çka me bo se jemi tu nejt. Pse a ftoft po ju doket a? Ja ty bena tash stadiumin me nxemje se n'jau bojna. Jo bre zoti Binaku, ideja është, a din mi nxe lojtarët, mi ja nxe muskujt. Djem, Ecni pi shpije. S'ka stërvitje sot, ecni edhe jo krejt ecni pi shpije. Pse Lota, s'je mirë e sa nëse? Ja, mirë jam, po... Kom vendos me mshel klubin. Boll mo me dallavere, boll mo kom kërdis, jam tu dëmtu futbollin e Kosovës, pishe rinin gjeneratat e reja, po do me lëshu rrugë. S'ka mo FC Lot, djem, kështu që ecni pi shpije. Që kjo është prank? Ë nuk munesh e bale Loti me na lshu neve kësi prank-e. Allah i le kallzone ku a kamerë, kamerën mshef që kja, po? Dilni kamerë mona, dilni. Drenesh, mos mos më ban nervoz me të rashë plakun në epizod të fundit. A në epizodi i fundit. Që kjo është prank. Allah i le kërë kamerë mona, dilni kamerë mona, dilni. Kallzone fytyrën, dilni, dilni. Unë e bëci binak. Se s'ka ka kamera më sheft. Veç pak, veç pak, veç pak, mos u lot për një me e kia. Për një me që me kur bëj hajgare me kësi sene, kom vendos me mshel klubin. Esni për shpije djem, esni për shpije vazhdeni, edhe pak vjen janari, kopni me në ekip në diçka, gjinë në njëtë, edhe ju tjetë, esni krejt, esni për shpije, veç vetë po do me nejsë. Ma ma ka dalë, ka dalë, la, qysh bre esni, veç ashtu esni, a? Qa me bojnë se që të sen? Shka gjinë në njëtë, bani diçka, ka qa me bojnë, nuk është veç FC Lota, ka dhe sene tjera, vazhdeni. Ma, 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 qysh na, ku mesim na tash, qysh? Ku ti jo në komendën e për vete e di, për juve se di, bani që deni, ajt. Bani bali lot që e ka thu mërë, ma mërë se një mësu këtë në klub. Qa me bojnë të më këthim klin tani? E unë e lot, me kanë me lidh muhabetet. Edhe mu po mleo baba. Krejtve na len keq o bab, ku po shkon? S'kemi lanë lojtar të keq, o Hajde mrena se ju as me dek nuk leni. Ku është sekretari? Që të ardhë është, ta veç 2 minuta prit në. Okej. Pas ka shku me kap nej sen, me shfrytëzu rastin, me vidh nej tëp, a nere drejna. A pi duket be juve që kjo epizod dhe qysh si në film, atë s'kina filma që janë. A djema, a pi duket? Hmm? Hm. Një të mire ka kjo ditë, që unë e ty nuk të shoh mo. E me bo sabër mos me ta kashagit ftyrën për pllakave. Pa jo bre baci binak se më dën aty mu vallawin. E di që më dën, thellë thellë në zemër më dën. A ke pa që thujnë, dy veta që rrokën, ata duhen ma shumë. Qa e ka dhe me thonë me këtë sen? E din që ta qeli gojën ta shti bumën n'gojë ta msheli ta moj mshel dejt kërset. E din? E di baci binak. Eh, mirë. Ama edhe që kjo është pjesë e qasoj dashnisë që e përmena më herët. Ah, që tash, ka kash. Po më në bëj gore? Që tina me binak mos e ba me men tina Allah ile. Si kesh. Pa në veç pak lot. Veç pak, pole. Që, a ju thash? Shoj. A zë djem, që që thash edhe ma herët, do me thonë kom vendos me mshel klubin. S'ka mo FC Lot, Bell ke mo me futboll, bell mo e kom damtu futbollin e Kosovës, bell me kurdisje, kom përfitu bell, po jam pindu, këtë që kom bo dhe që tash jam pindu, po që me bo, i ri jam kon, kom gabu, nuk e kom di që, që jam mirë, që jam keq. Pardje ka ndodhë krejt që kesh apo thotin. Pas fare i riu te bre. Binak më sën... Po, djem, tash edhe pak, vjen janari ju futbollista, shyrni në shkrumi me naj klub me naj sen, bane djem të mirë, mos i bani kërkujna keq, ku mëni me bo mirë, mos e leni pa bo mirë. Mos e i dheni kërkonin, jeta është gatë, bohi djem të mirë, une qika që kam, që keni me thonë ju naj sen, lere shtëni që tash ose heshni për gjithmonë. E, unë e, kisha thonë diçka lot. Hajde, jepi. Që, që kjo qëndë e, është për ty. Që, Që kondo? 2 milion euro. Sa? 2 milion euro. Që i ka thonë, bre? E që i të pore? Lot, këto pare i kom rujt unë. Edhe e kom pa që ti shpenzon pa kontroll edhe nuk ki kontroll financiare. Edhe pa ta thonë me veti, ma mirë ti ruj do pare se nuk e di se çka do të ndodhë ma vonë. E pa ta bo plan kur dilsh në penzion me t'i dhonë, po pesho që ajo ku është e, vonë, edhe pak më herët vendosa thash ma mirë po t'i dho që tash se nashta edhe duan. Kështu që ti ke menu që unë t'i kom vjedhë se diçka, po jo, lot, këtu janë krejt të parat. Po është zotin e ma, sekretar. Keqë të pore që ke menune që ti mi ke vidh, s'mi ke vidh, mi ke rujta. Pa jo dhe los, veç sa thash. Eh, e me gjo. E dhe që sa orë kum dash me të vrau me për atë farë pune, o tash me kallzu, për pak unë me të qu pesht. Atë përqovi be, se kur një se unë përqov kërkane, se jefte me ty për bëj. Pas ka rujt pare. Ka po të vazhdu se pa ta marrë në klube, ka ne gjitha në shpi. Edhe ato më pa të ndeshtë. Doktor? Po bro, moti unë pat metë. Pej, kërë kom pas atë Samsungun e pa ta marrë. Se, kalo, kalo te paret, kalo se janë të... S'janë shumë të rëndësishme këto. Djem, ju futbolista, sa rroga i mrena ti këtu të lota sot i kam bërë? Sa? 3. Ty? 4. Gjosht. Qysh gjosht me send që tre muje që të? Që dy ti kam. Ty? 3. 3 e lanë. Hajde të që të? Madhe që të? Shpërndoni me shëp. Qatë të përnë pini në e kafe. Drenësh? Të balilot. Hajde që të? So rruga në ty t'i kam bërë? Ja balilot asnjë. Unë s'kam punu kurgjë këto veç kom nejt. E di, e di, amo ti, ti je pak lyp. A unë qashtu? A dhe ne kam fjallë nuk të më gjinë njët. A unë qashtu? Po qashtu është balilot, bëlla. Eh, një. Mere qëtu? Gjinjë në sen, shke që në i frizera në sen, klin atje. Mas rrekë një ka shehri masa, pse që të ka bot, ka prish. Se ti nuk je djali keq. Pak lyp, Pa nuk është që s'përmisuesh. Shka këte unë ka të në dhe mirë, këfillesh si njërë. Me faleminderit balilot. Tash e zotit shumë kime mungu. A me me të përqallë me njëherë? Ja, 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 nuk ka nevojë. Hajde, vazhdo, hajde se në me drejt, s'po shkoj, vina e vina bana bina e kofe. Stres? Hajde shtë. Po, lat. Sa rroga ti kam ty bërq? Hiç kurgjo, lat, s'ka nevojë, me mu në rregull. Ja, ja. Ka zëm, sosës po du mi met kërkujna bërq, hiç kurgjo, na shpirt po bojmë, sot i kam. Po, janë një dy rroga që s'mi ka. Dy? Merre shtoni, e? Që është kjo? Kjo tërheqja jam prej kryetarit federatës, edhe propozimi për kryetar të ardhshëm, që ato klube që kanë pasë me më votu mu, jo kam thonë me të votu ty. Faleminderit. Faleminderit shumë, lat. Faleminderit shumë, shumë. Merre dhe shtu le gjinin që të Oh, bani në isan me lapidarën, delni, jeni të riju në gjaku, edhe nëse na i bebe, Mos, mos, mos e zgatni këtë farë pune. Kam që mu bo gjysh. Jo këshyrin e fëmin, jo delni ato të raheni. Shumë, shumë faleminderit, ej, shumë Vazhdo, faleminderit. vazhdo. Ej, Mo, mo, pa, pa stres. Pa stres. Mo, me se s'na ka hi dy meshkuj që të më na po dikush po ecë. fal, po që është në niva. Binak? Hajde lot! Po, mos me teta Binak. Hajde ti shtë. Ha, qa? Qa bona lot, a je mirë? Që Binak mirë. Mere Binak që tu, gjinën në sen jetë, mere. Qa janë këto pare? E, Binak, s'kom di, t'ke kene harxhu ku të nejtë me mu, më ke kry shumë punë, që ka s'moj me ta shpërbly, me rretu atje. Mos më shti me t'i shtin në goj këto pare. A more vesh, qa s'kum qu dorë korë në ty. Që kime Binak me pare me s'ma e gore të tu atje. Nuk falenderohet dosti me pare, o lot. Unë të kam dost, du edhe pa pare. Edhe petolem jashtë, po pëzinet frymë dhe shka që të. Hajde, djem, hajde. Jo, jo, jo. Hajde, me pëshën pare. Sekretar. Po. Mas prita me thirrma një konferencë për media, një konferencë lam të mirë, se për kam që. Po, që me njerë, me njerë, që. Qa dhe ne e bo ju e tash atje? Unë du mu kthy në katun lot. E kam njet me ndreq një odë të mirë. Qaj top Cejloni kam boll, me i thirr do kushëri do kojshi, e me të lidh muhabete aty pa ja da. Edhe ti kur të kish kohë, hajde aty në odë, lidhëm muhabete, e lëshojmë nej doku të luftës e këqyrum, bojna muhabet. Mas muhabetit të luftës tani ta lidhi nej muhabet. Valla me ba lelot, e kam plan m'u kthy në Klinë. S'kam ça me bo me ba lelot në këtë. Nëse qatje është të përshkaj, pe çeli një firmë pulave qaty. Pak, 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 po çka me bo? Ma mirë ba lelot me nejt me të se, se me njerëz. S'ta di kërkush. A ke po u ba lelot, u bo kohë e shtirë, kohë e rëndë. Nuk e di kërkush konin mo. Mollë kam m'u kthy një herë në Klinë, se të një herë pa lelota e me kthy atë kohën, me thirr bijat me mbledh, qaty çaj, kikirika, keksa mas dorke, me fyll, me bo muhabet, me shti për njerëz, mos m'ja do deri në sabah. O e pa lelot, sa do me bo, s'me dhe kërkush konin mo. Te stres? Unë lot, po menu nashta prap me u kthy në federatë, me këshyrë më mujt mu bo edhe një herë kryetar, Me çu futbollin përpara, me i përkrah talentat e ri, në përgjithësi, mu marrë me futboll, qësajde ka mu sill, ka Kosova, se qysh je tu e pa edhe vetë, rinia ja kanë mësy, krejt ment i kanë jashtë, të këshyrim tash çka po na sill janari, s'pe di. Po, na kem vendos me nejt në Kosovë, pa në vend tonin. Okej, nashta naherë dalëm në Evropë, me këqyrë qysh a jeta atje, po për me jetu valla bab, ma mirë se në Kosovë s'ka. S'ka ma mirë se veni yt. A që unë hiq nuk e di se çka kam me bo. Ajde, jam tu menu maksimum, ajde me menu çka muj me bo, çka di me bo, amo hiq hiq kurgjo s'po m'del përpara. Error 404 po ma qet. E di djali jem, po ti je me babin, këtë që babit merr mas veti. Nime baba. Po nime dhe bab, normal nuk ish dasht, ish dasht ti vetë me gjet një jetë, po e ki rastin që e ki, ki nevojë për përkujdesje, S'un është më ngjit në një jetë, do të me najtën me ty. A jam i lanë o baba? Ja, po betja, ti je gjeniu jem, ti je gjeniu i babit. Aha, se u bona marak, bab. Do me thonë babo, unë me ty jam, a? Po djali jem, ka që ke jo në ti me asmeje. A s'kam nevoj me punu, mo, bab? S'ka nevoj me punu, babi ka pare një herë, mujna me jetu qështu. E mirë, bab, hajde se menova, Djali i madh nuk shkon me babën e jet vet kështu. Po djali i madh, djali i vogël, të një veç ty të kam. Sekretar? Po, urdhno, lot, urdhno. Ti që ki me bo? Veç më se më thëja lajde që kemi kthy politikës apet në LDK, me çu degën përpara. Bo me sinqert lot, nuk e kam nijet me u marrë mo me politikë. Nuk ja vlen. Me të kallzu drejt, kom vendos A din me marrë me krejt diçka tjetër, po du nashta një pensionim përkohshëm. Kemi kontribu mjaftueshëm për futboll, a din, edhe në kohët ma të vështira kur jemi kon, jo në lloq, jo anej, po besoj që nashta tash me ardhjen me rikthimin e stresit prapë në federatë, nashta do të ketë pak mëshirë edhe me ma bo një pension përkohshëm, nashta mirë me naj punë të vogël, po kryesisht du me ju kthy familjes, çikave, kështu. Çka ki aj Zahire? Shumë më preka. Shumë jam urtë që po vjen me kajt si çikë e vogël. Pasha Zotin këtë keni me mungu. Lot, gati është konferenca, që sa më shkruajtën gazetar kanë ardhur. Hajde, hajde, doft. Hajde, hajde. Hajde, shkujna. Opa. Qa? Krejt po doni me nejtë në konferenca? Po pse? Shumë bre lot. Nejse, nejse. Dhe çka kem të reja? E që shumë banana se ti një djalë, për zoti e po po të më të rrugë. Çe, çe kamera, çe. Hajde shkojmë për 3, 2, 1. Also, meine Damen und Herren. Sot këtë konferencë e kena thirrë Bina. Qa bo? Thash ta moj një melodi për këtë lajm të kobshëm. E pse të të nara nëve, s'kina shëpën. Po në kre. A zë më në ta më në therë, se atë këtë konferencë, e kom lanë emnin në konferencë lamtumirëse, mo Lotën nuk keni me po në këtë konferenca, është e fundit, se Lota ka vendosë mu tërheq prej futbollit. Me mshel klubin FC Lota, prej kryetarit federatës kom dhonë dorëheqje, Boll ke mu me futboll, boll e kom damtu futbollin, boll kom përfitu pi ti, kom kërdis krejt qanë jo e zezë e kom bo, tash është koha me lëshu rrugë. Edhe në emën temin si trajner i FC Lotës edhe president i FC Lotës, i falenderoj krejt tifozat që janë ardhë, na kanë kqyrë, si në humbje, si kur kena fitu, ata kanë nejt tribuna dhe na kanë kqyrë, si në bojë, si në shi. Kush? Çka kush? Kush tha që... Çka për binak? Po kush tha që na kanë ardhë, na kanë kqyrë? Tifozët e FC Lotës kanë nejt në tribuna në qatë bërë e shi na kanë kqyrë. Po ata kushërit e tu janë konë, që i pagujshe me nejtë si tifoza, bege janë tifoza tonë. Që dhe që të janë dy përshëndet shumë? E, s'ka ndodhi kështu mër? Kurgjë, sa s'ka ndodhë, veç, boll e bo mo. Ardhë koha, kapitulli i Lotës me, me përfundu, që kash? Faleminderit. Thank you, yo, yo. Faleminers. Faleminderit shem. Dankeschön. Atëherë, po e them edhe unë një, dy, tri fjalë Lot. Hajde. Faleminderit gjithë bashkëpunëtorët e FC Lotës, edhe respekt për gjithë ata që kanë kontribuar në suksesin e këtij klubi, ju faleminderit shumë. Dankeschön, krejt sponsorave këtu që janë, që na kanë mbështet, po edhe juve që na keni kqyrë se pa juve ky serial nuk ish bo. Djem, hajde edhe ju, hajde djem, hajde. Hajde, le kamerën me se merr, ku pe çe kamerën? Hajde, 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 hajde. Hajde më ngujnë edhe të tjerë. Herë për e. Mikrofoni nonës. Qysh e ki emnin? Çlirimtar Rexhepi. Çka ki me bo kur të rritesh? Ushtar si babi. Bravo, doli jem. Sa vjet i ki? 5, 5 e gjysë, edhe pak i baj 6. Ta na hin klas parë. Bravo, doli jem. Kush është baba i shqiptarëve? Adem Jashari. Kush janë ka burrat më të mirë këtij vendit? UÇK-ja o bab. Bravo, doli jem. Mos i harro këto kurrë.